Lasciò di vepa quale di cavne emisia co givti pe tumenza, cuia transmitting io la in Ucrania televizia co Syri. Araclova ne chia viru ne emisia per romani cip, cotea ca va ver ca treterina ec tema coia sito mahatni, vaș o haruține comunitatea romașca linea egipțiania, Anea Marii Kosova. O Kosova cora IP a cana șerdinghia o faza vaș o hartipe neve strategiaco, vaș o integripe e romaneta iașca lunio egipciaunengo, ano Kosovaco amalipe 2022-2026. Numai vaș o documenti, strategiaco documenti, amenav divian orami emisiaco, treteringiam cotar o dui conceptia așa ca va documenti. Cotar o raipe numai inico civilo amalipe, politicune reprezentia, cai garavena o hakia e harusine comunitatiengo anu parlamentie Kosovaco. Numai bisher da i debata vai o interviste cota kergia mano tereni, vaș o strategia, vaș o integripe haruține comunitatienge romașca linia în Kosovaco Amalipe 2022-2026, dedica e gatisarni istoria cu ea vacherel vaș o procesi e hartipasco, tai sosche diclilope mahatnipe, cai e Kosova tovola iec strategia, vaș o haruține comunitatea. O ververut ne publicu ne raporti a palomaripeani Kosova, Mothavde, ca e romane a shkaliune të egipçani une komunitetia, sitojnë mai marginalizime komunitetia një Kosova. O pare gjivdi paske kondici e akale komunitetiengo, qivge Evropake Unia të javer të hemenge praktike kotaro regioni, vashte ovelo lengu integripe. A e ka o Kosova kora i per, je kune mashkart hemut ne organizacijen, sartaj civil në Malipea, e lepar ne komunitetiengo, Creierin de ec documenti cardo reipeschi strategia vașo sa staripe e romane tai așcaliune comunitatea în Guani Kosova 2010-2021. Pangla Kaleo Kosova cu reipe publikingia in angluno raporti ele parna strategia co vașo implementipe ano 2010-2021 berș. Diklam i gatisarni istoria koja vakerel vaš o procesi vaj o mahatnipe e eči dokumentesko kaj garavelo hakja e harucine komunitetjenge ani Kosova. Numai vaš o dokumenti piravgja o ofisi vaš o lačoro governipe vaj šukaruno governipe anorami e šerino ministresko ofisi. Amen kerjam jik intervista e rajosa Habit Hajredini, ko va sito šefja kalje ofisesko, ko te li par gjamen gjol komponentje ko la sito anorami e strategijako, taj o procesi gji alo te kergjol jik dokumenti kaj put sigate ka aprovingjol inju ano Kosovako raipe. Te di kaj gatisarni istoria taj ranamen paljeman u studio. Strategia aktuale në planin e veprimit përfshin komponentat kyçe të rëndësishëm, siç është edukimi, meqenia sociale, punësimi, shëndetësia, vendbanimet dhe aspekti i jo diskriminimit. Natyrisht ka edhe aktivitete të tjera që përfshihen në kulturën, kuptimin e mediave dhe specifikave tjera të rëndësishëm, po kjo është shtylla kyçe do të thotë e strategjisë dhe më me prioritet që e potencova. Natyrisht presim që dhe me 22 prill, dhe më thonë, këj dokument jeti hapur dhe më pas njekin procedurat për miratim në qeveri. Nga praktikat e kaluara, strategjit të tila janë diskutu dhe aprovu nga qeveria Republikës Kosovës. A do të planifikuat që kësa e rallë dhe diskutuat edhe në parlamentin e Republikës Kosovës? Përmërëjmë dokumentet që janë të qeveris, miratohen në qeveri, nuk kosht një praktikë të tilë mu miratu në parlament, vëtëm ato strategji që punohen nga agjensit që janë të kryumë ose të votumë nga parlamenti, kështë që kjo është dokumenti qeveris dhe miratohet vëtëm në qeveri. Êshtë praktikë, dhe më thamë, e vendit ton ashtu si shpra pa me ligjë. Nga strategjia kaluar kemi pas ngjesë sa i përket aktivizmit të komiteteve komunale të veprimit për zbatimin apo dhe raportimin e këtyre. Si do ta rregulloni aktivizmin e këtyre komiteteve? Fakt kemi prapa një pjesë të rëndësishëm se si me fut në funksion komponentën e koordinimit në nivelin lokal,
ju dini që komunat kanë një lloj pavarësie, po mendoj dhe nismat që vijnë nga komunat janë të pavarë, natyrisht duke u thirrë në dokumentin nacional, po kemi parapara që të ngritin kapacitet dhe të futen funksion puna e tyre. Janë disa masa dhe veprime që priten mund ndërmarr, që strukturat lokale, komitetet komunale, apo çfarë do trupi që do jetë në kuadrët komunës të jetë, si themi, më funksional kuptimin e forcimit, po atë jetën kuatë ngritjes së kapacitetit dhe fillimit të bashkëpunimit përmranda komunave, sepse shpesh ka qëllim, apo si themi, munges të mirë koordinimit përmranda komunave. Sepse shumë alet pastaj kur ka koordinim dhe bashkëpunim me anën e komunës, shumë alet do jetë edhe koordinimi me nivelin qendror. Dhe këtë po përpiqem që me dokumentin e ri ta rregulloj. Theksuar gjatë fjalimit tuaj që në funksionimi trekëndshët është MSI i nevojshëm. Pse vlerësoni gjë? Po vlerësoni sepse institucionet, shoqëria civile dhe liderët politik të këtyre komuniteteve e po e quajmë trekëndshë që duhet të jetë një funksional, domethënë jo vetëm për mandat përgjithësit, po çty procesin në zbatim të këtyre politikave, qoftë në zotim të buxhetit, në marrjet e veprimeve të ndryshme, shoqëria civile ka rolin e vet të pavarur, po është pjesë e zbatimit të këtyre dokumenteve nëpërmjet fushatave të ndryshëm, kurse niveli politik po çtyr agjentën për të ndihmuar në zbatim të politikës sa i përket buxhetit dhe specifikave të tjera. Dhe kur pritet të finalizohet strategjia? Po tani këtë varet do të thotë nga dinamika, domethënë e qeverisë, gjithsesi gjatë këtij viti kjo duhet të përfundojë. Vashakava dokumenti, kerdile ini buderi Beshipja, vaj, truja lune Mesalina, kotaro buderi organizacije, lumjake taj tamesku organizacije, kote ore sa kajte debatide na kava dokumenti e harucine komunitetjenca e institucijenca ta javelune donatoria kaj den piko vaš olačaripe kundicijengo e romaniaška linjota egipća one komunitetjengo. Je kolendar Savi oj trojaluni mesalin organizimi kotare organizacija Multi-Ethnic Culture of Kosova e piko do IPA kotari UN Agencija ni Kosova kola vakerde vaš akava dokumenti taj lele godinipe kotaro civilo amalipe taj javeruni akterija kaj kirena buti e harucine komunitet jengca. Njumaj pošrte dika se sova kergja i rajna Elizabeth Going. Gođa deutni janë shërëno ministresko ofisi Albin Kurti, koja vakerel vash akava dokumenti taj o procesi e aprovingjol akava dokumenti tar sarka implementingjol kotar o kosovake ministrije. Më vjen shumë mirë për këtë dhe shpresoj që të gjithë neve këtu do të kërkojmë llogaridhënie për atë buxhet të shpenzuar dhe do të kërkojmë më pas si ndikon shpenzimet dhe aktivitetet të parapar në strategji si pas buxhetit. Pra një, kjo është një për tri gjerëve që kryesor që më banë optimiste. I dyti është një commitment, një angazhim për punësim publik që ka qenë ligji nuk është problematik, ligji është shumë e qartë, mirë po zvatimi prapë të ligjit nuk është si duhet, dhe di që Habiti ka qenë edhe zyre e ti, zyre për qeverisjes e mirë, ka qenë shumë aktive në këtë aspekt tash, edhe di që përmendet brenda strategjisë, edhe unë mendoj që kur kemi punësim si pas ligjit, ndoshtë edhe ma shumë të komunitetve në institucionet publike, atëre kemi jo vetëm që ma shumë shpi, ma shumë familje kanë të ardhërë, kjo është më rëndësi, po edhe kemi një përfaqësim të denjë të komunitetit, brenda institucioneve, por edhe, dhe kjo është një sfidë për na të gjithë që mundemi me ndihmu, ne do të kemi njerës që mund të bëhen si shembuj për komunitetin e tyre, njerës që munden me indiku brenda institucionet për ndryshimin rasteve për kur ka diskriminim ose ka keq kuptimet për shfarjen nevojit e komunitetit që mund të ndikoj për shërbimet matë mirë, jo vetëm për komunitet, për shërbimet matë mirë për të gjithë qytetarë të Kosovës. Pra këtë e shohë si diqka shumë pozitive dhe di që brenda zyres e qeverisjes e mirë ka tash një regulore që do të prezentohet para
mbledhjen e qeveris ose këtë javë ose muajin e ardhshëm për një mekanizëm për monitorimin e punësimit në institucione publike që do të ndikoj që për një mend ka për fatësim si duhet për komunitet rom ashkali për të gjithë komunitetit jushumit në Kosovë. Pra kjo është i dyti që më ban optimist dhe i treti është fakti që ka kreativitet në këtë strategji. Unë po shoh do iniciativë që nuk janë përfshirë në strategji deri tash. Dhe për shembull, një shembull konkret, më pëlqen ide për tatimet, për ndryshimet për tatimet për kompanitë që punësojnë antarë të rom ose ashkalit. Besoj që të gjithë pajtohemi që shumë më mirë më pagu një kompani një letësim në tatim, sëse më pagu një social për një familje vitën bas vitit, edhe atë familjarët mos më pas mundësi e den për më fitu parët për vetën. Për këto qasje ma kreative, qasje që lidhen edhe me rjeti i bizneseve që kanë personel ndëretnike, multietnike, që jemi duke shqyrtuar si një qasje për të gjithë komunitet në Kosovë, këto më pëlqenjë shumë edhe me japin shpresë dhe optimizm, edhe ju falenderoj të gjithve që keni qenë pjesë e hartimin e strategjisë, pa tjetë që unë personalisht si këshiltare kryministrit, si Elizabeth, si qytetare Kosovës, do të jem shumë përkushtuar për me përcjell si është zbatimin e strategjisë, se unë mendoj që it really matters. Numai anogava beshipe o civilo amalipe, dingja piro godinipe vashu procesi e harti pasku a kalje dokumentesko. Po nakipet dika se sova kere në lo civilo amalipe, vash o procesi e dizajni pasku a kalje dokumentesko, toj staj sode si mahat në ojek dokumenti të avol kotor e kosovake raj pasko, ta i ranamen palema në studio. Dikava një strategje një sëskeme si me Kotor e butikeri paska ekipako, taj videoteke dhe ngjë me rekomandipja, taj moro gëndipe, kaj e kultura si të i but ma hat një të ovel Kotor e strategjengi, sëske poset normali peja bila gjona vija në lokalune planja, kota në prizeno, gjimdirena buderi gjendo e romengo, vija në avel komune, taj Dava jek misa, gjani peja ka jak anu avut në bërsh avela registri pe. Sar jek manushka në gjallna ka si to vrom, në nule kultura e senane, aktivitetja kulturune ka hramine lë peste sar rom. Sa kava avla kana e kultura dikjolla sa kana luksi, në dikjolla sa kana kotore identitetesko, taj në lelula pe konziteri peja në jek mahat në dokumenti sar si to e strategia nacionalni vashu integri pe e taj avansi pe e komitetjengo ano Kosovako amali pe. Vasha galeske, sa da e mangova te tova sa gana rekomandi pe, palem te lel pe konziteri pe, te na mekljol e kultura të novel kotor akala strategijako. Nasa da e ga isto moro profilje bukjako, numa isto but mahat në vashek identiteti, kultura, teatro, mediumi, vash të më të havgjol vio artistiku në Moldipe, kulturu në Barvalipe, folklori, argumenti, kaj bërshenca gjivdina, ka të si jam kotor, a ka la rashtra, ko të haja ka e rashtra, si to jam mare dhe desko të han, kustiki pe, kaj si jamen, vi jamen kustiki pe, maj angle gjenendar, kaj gjivdin dhe a ka të, purane gila, paramisja, jase literatura, kaj pale më të havla amaro, artistiku në Barvali pe, amaro autoktoniteti anë akala të hana, taj amaro originaliteti sar jek nacija, sar jek identiteti roman. Saranglal, këka si jek pozitiv në odluka këtëri vlada e Kosovakiri, te kërel jek nevi strategia, sar bi pokazhila sa gjek drom, kaj vodizla posebno pažnja, emraquni prema o zajednicis sa ves matrizna pes ugrožena na maro društvo na bazi lengoro etničko pripadnost, sarso si o Roma emo Ashkalides. Katera verig
kudasu si pozitivno kja strategija si kaj but element je lakere bazirizna pesko strateško okviri savo kerdzilo katero katri Evropska unija ako bi, bi duhreste i bišto beš i anka ka strateško okviri rodinzilo te posvetizel pes pažnja em katero ačelo antigipsizam sa rijek specifična forma paš i rasna diskriminacija prema Roma i kudasa visi penđerot nesaro Roma. Соске се бепи кај бут анализи покажи дека и директно инвестиција упради социјална интеграција на дела адекватно ефекти ако опучибе е антиджипсиско опучива чел антиджипсизам односно каква специфично расна дискриминација не адресира излопес ано програм јајно ано политик се државакери. Сарби разуми за со ствари када значи изла доволно се само те почасовен, а соске Рома силен о статуси еме ситуација сави силен, сави си о узрокоја, када ле ситуација акере. Само те почасовен, а чело узрокоја. И онда васаќи ко заклучку скај си када разлого с катаро исклучивање сам до друштвос ем и дискриминација сави Рома векојенца овој трпизде еми дали трпизна. O antigipsizam s-ar fenomeni sitano integrișimeani strategia i nevi i osim s-o prujizla konkretno meres te panel pes o praznine ska nas i u pitanju o pristupi ano obrazovanje, ano zapošljavanje, ano zdravstvo, taj ano stanovanje s-ar štar ključno oblastja problemi engele sa vence sočidla pse zajednica, o antigipsizam sar jek fenomeni sitano integrišimeano sal štar, en plus sar posebno objektiva koja bi valjazla ste nadaj za samen, ako implementirizla pre sar valjazla, valjazla zbite doprinosizel ko jek plaćeri be e status iskoro e romengo rano društvo. Sar bude reorganizacije kola kaj lele kotorano gati saribe kale dokumentesko, Ini amen sar nevo koncepti ni sar bude organizacije kola se ton kate kuzamende. Ari bud demde je kontributi vašte kati sargio je politika koja gledinava ini e raipni kosovaki, ta je ini o moške selikane organizacije kaden poro kontributi ta je o realizacija kovo bud pobari se onakle politike, onakle strategije kola sinamen katekijani Kosova. Taj kula pangiona mare komunitete je. Dua postati so manglim teleparavka i diklima je injano koncepti planesko ta ine katekijani kija dokumentacija koja sima sima odrafti. Šelu bišu tri nit. Ja prevke hiton. Kompletno. Gândinava că gati sardili e clace politica, e clace baza vaș te pirakargion, tai te lacargio e situația romane comunitetescii, tai așa lune. Ini gândinava că odova so lelum dengium cotor ini ki angluni politica, ini ki duito politica, ca ne gati sardile cu 2000 eftato, oftoto, bezi, pe 2000 de șuponște, ini cu duito posluni strategia, кај денјама дејафара да амаро години пе кај семно си то бут реализација кала политика ко по локалуно нивели. Од ова со си то ваша менге бут импортантно ка нака реализинге од кал опет по консидери пе реализација кале политикенги си то коба ка ово суксесуно о локалуно нивели тај Коба о комуне, коте кај Дивнинена, и ни Романо, и ни Ашкалинуно, та и ни Египчанино комунитети, се ске ваш бахт, а ме са цивилино, ама липе на сијама ни ситуација те улава холен, него сијам облигиме те да контрибути амару ваш сотрин комунитети. И ни кај на нетоно Египчанино комунитети, каде кај никија политика, Мој гнинава кај амари практика по терени мот хавла кај амари амаро пирави песи то пандо и некали комунитети. Ја се скинјов си оле чалали кондиција на кула кај джибдинал.
Dove su angunu le parking gandinava kai inikai hrami salo, kati kai anokava dokumenti, saka pira kagio po lokalunu niveli, me gandinava kai si duek bari svida, ini institucija nenge, ini amenge, sarka ovelam in pozitivuno rezultati se ske ano po, posuno mandati kava anka kai agorisi salo, mesimai kokoro kotor, de la grupa Cocola Sinolo obligația te monitorișino, tai dol recomandi pe so te piracagio ani comuna Prizenoski, a ova cotare comuna Prizenoski. Vaș bi baht, inica e comuna Prizenoski, gati sargia e politica vaș localuno niveli, coia si ne toi haribut sar, gati sardi sare centralune niveleste, olake realizacija, taj olako budžetipe, si ne zero. Ome gandinava kaj romano komuniteti, gandinava kaj i nijaška ljuno, i nije egipćanino komuniteti, malo pe civiluno amalipe, malo pe budte ovo pogati sardo, kaj nas je to upućipje o monitorišipe, kaj li proceseko, gândindu-vă că e anocava momenti, eni raipne, ini UN organizație, m-am la pe toven but pozorale, but pozoralo avazi, sa o dova s-o realizi salo, s-o rezultati, numai ini o dova s-o na realizi salo, te dingele e recomandi pe o drum sar m-am la pe te realizing. Cale drumea gândindu-vă te sine că e o comunitate cocoră vazla poro avazo, ini rodla, de ce realizi pe kale politin kengo, amin kava gji jek suksesio. Unë do të mundohem të jem kritike, mirë po një kosisht edhe falendëruse nga ndaj qeverisë aktuale për interesimin politik, sepse mendoj që kjo është çka aktualisht i duhet këtyre komuniteteve. Gjithë e dëshmum që deri me tash ka pas përpilime të strategjive të shumta, apo nuk ka pas interesim serios politik që këto qeverit do të të alukojnë mjetë edhe sot edhe qeverit e kalume kanë pas kalkulime bugjetore ku është ditë cila është bugjeti mirë po agjensionet qoftë UN-i, qoftë zyra Komisionit Europian, qoftë Këshilli Evropës e tjertë, ata kanë qenë ndoshtë organizatat të shoqërisë civile barësit kryesor të implementimit, dhe pastaj fatkeqësisht është detyru që edhe strategjia më thirë në implementim të atyre rezultateve, sësa në implementim të rezultateve të cilat vetë ka kontribu. Duke e cekur gjithashtu edhe mungesen të theksume, të koordinimit, të nivelit qëndror ma të lokal, ka shi implementimit, ka shi raportimit dhe ka shi monitorimit të kësaj politike aktuale. Atër unë mendoj që si të tila dhe do t'i bëja thirje qeverisë së Republikës së Kosovës i dhe agjensionit të UN-it, organizatave të tjera ambasadave në vend, që të bëjnë presionet të nevojshme që përgjegjësit të alokojnë mjete për financimin e kësaj strategjie, sepse kjo strategji si dokument si e tillë është pronë e Republikës së Kosovës dhe këta qytetarë janë qytetarë të Republikës së Kosovës. Ka shumë vend për përmirësime, duke përmend edhe ndoshta në shumë pika që edhe zonja Regjepi ofroi për krahë institucionale dhe përfaqësuesit të tjerë përmenden ndoshta gjithëpërfshirjen, zonja Olirike theksoi shumë gjithëpërfshirjen për shumë sfera të cilat janë të nevojshme për me kriju, si me thonë, tailor-made programe specifike për komunitetet të cilat do t'imbulojnë spaku nevoja të cilat janë alarmante të komunitetit, tu fillu prej diskriminimis, mos përfshirjes, punësimit, edukimit, etjerë, etjerë. Po, ka pas përfshirje të qëve në drahtim strategjisë prej të parës dhe mësët, si dhe qofë për të nësu mjë presim dhe angazhim në implementim strategjis, narrativi strategjis është shumë i bukur, nuk muna me më hukë se këmë në zunja 5 herë edhe këmë komentua, edhe është punun nga ekspert ndryshëm, organizata ndryshme, OSB-ja, tjertë, kanë kontribu në strategji, po one, po du me dhëmë disa aspekte kritike, nëse mundëm, se nështë është shumë ma letë me dhonë fjallët mira, shumë njësë nuk dujmë me dhonë cënët kritike.
Sa një parë që strategia po aprovohet vonë, u doshma për u shumë aherë në vitin e kalumë, para se që ministrit të dërgojnë buxhet për aprovim, para se të aprovohet buxhetin në parlamentin e Kosovës e tjera e tjera. Nështë ta nuk e kam mirë, nështë ta kam gabim, po kjo është perceptimi jem nga përvojete më pashme. E kjo tash automatikisht dërgon të problemi tjetër që komunat nuk kanë dizajnu plane lokale dhe veprimit, ende nuk e kemi aprovu strategjin, nuk e di kur du të aprovu strategjia, komunat fillojnë planifikimet bugjetore në maj, qershor përfundojnë, i dërgojnë planet për bugjet për vitin 2023, kur do, që është korrigusht, dhe frigohem që deri atëherë nuk do të kenë plane lokale veprimi dhe nuk do të kenë bugjet për strategji. Do më thonë që 22-ta ka shku për komuna, po 23-ta është rrezik për me shku pa alokime financiare për strategji. Është shumica aktiviteteve implementohen në nivel lokal, jo nëpër ministri, po në nivel lokal. E tash s'po di, po më duket që jena kogja vonë, po frigona, nështë ta rregullohet kjo situatë, po frigona që jena kogja vonë. Tjetra, e kom një dyshim të madhë, nuk jam jurist, nështë ta dikush mund ndihmua. A është ma e fort, ma e rëndësishme strategjia, apo kushtetuta dhe ligji Kosovës? Ma më remenja që ligji Kosovës është bazë për shumë sene, e strategjia ndihmon me masa shtesë që për me përmirësu një situatë caktumet një komuniteti. Këtë rast për Roma, Shkali, bërë dhe Egyptian. E tash, krenohemi që i kemi aloku 18 milion euro në strategji, nuk e di a keni lexu planin e veprimit, mësum ke shkoptoni, për jo them shumë qartë, nuk e di a e keni lexu planin e veprimit, po i potencoj disa aktivitete. Aktiviteti 2.2, thot, mbështetja financiare për mes përfshirës në skemat e mirëqenjes sociale, dikon për 3 vite, 384.000 euro. Kjo është e parapome me ligjin për shërbime sociale familare. Pse në strategji? Tjetra, aktiviteti 2.2.4, ofrimi i shërbimeve të përkujdesit institucionale për komunitete. Edhe kjo, 230.000 euro, edhe kjo, në kodët ligjit për shërbime sociale familare. Pse në strategji? Aktiviteti 2.2.9, ofrimi i ndihmave sociale për komunitete. Kjo është më rëndësishmja. 5 milion euro në vit. 3 vite, 15 milion euro. Kjo është rregullume me ligjin për ndihma sociale. Ka edhe aktivitete tjera që qeveria Kosovës i ka obligime kushtetuese, ligjore, edhe nuk do të duhet të ishin pjesë e strategjisë. Nëse të gjitha llogaritën, mundë me dole ofër 17 milion euro, obligime ligjore që i ka qeveria Kosovës për komunitete, që nuk duhet të ishin strategji, po implementim si kur këtë qytetarët e Kosovës, dhe nëse të ashtë del, në pas 3 viteve, që qeveria Kosovës i ka luku 17 milion euro në strategji, e kena kry, e kena implementu strategjin. Oshtë obligim ligjore, që komunitetet të ashkali Gjipjan edhe rëmë me marë ndihma sociale, si kur shdo qytetarë i Kosovës, e strategjia do duhet të definoj të aktivitete që nëse ata jenë eligible, kanë drejt për ndihma sociale e nuk i marin, që është minimum me marë ndihma sociale? Ky do të ishte aktivitet strategjisë. Edhe në fund, mes gjatë shumë, do të mjëronë në rëndësi të veçantë monitorimit, vlerësimit dhe raportimit. Në 10 vitet para proke, nuk është bo si duhet. Nuk është bo si duhet, po socialisht nuk ka pas koordinim horizontal, e mas shumë t'i s'ka pas koordinim vertikal. Sepse edhe njerë për potencaj, edhe bëja edhe kejtë thojnë që going locally, nivel lokal gjdo se në bëhet. E nësë shko nivel komunal edhe pyjtë për strategjin, ata minë që është projekt, i plemetuat nga një organizatet, kam jalon pare zyres për komitetet dhe këthem. Nuk e di mas pari koncept një strategjis, e le mosanet dhe tjera. Vashsa akala Rodlaripja ka i kergjol civilu Amalipe, anoramja ka lebe Shqipasko, dingljavljen respondipe o rajo habit Hajradini,
kova vakergja ka e sakala komentja dhe një gbaro kontributi vash o finalizipe akale dokumentesko. Të dikha se so vakergja o Rajo Hajredini anorami akale Beshipasko. Po kisha vlerësu shumë këto komente që i keni dhënë këtu, këto kontributët, sidomos tek komponenta që ka të bëjë kulturës, e medjave dhe tek komponenta e koordinimit dhe institucional, sidomos në nivelin lokal, që është një përgjegjësi shumë më e madhe e pushtetit lokal. Ne kemi punu shumë ngushtë me Ministrinë e Kulturës, kemi pas zëvendësim ministrin dhe ekipën e tij në zyre për me përfshi aktivitetet që kemi diskutu. Nëse mund dhe me gjetë një aktivitet që ka të bëjë me komponentin e kulturës, e të medjave, gjithsesi na dërgoni, sepse ju e dini që shoqëria civile dhe mediat janë një, që më thonë, një objektiv në vete, e pavarë, po duhet vendosim aktivitetet që edhe ne e vlerësojmë edhe po e pranojmë që ka hapsin. Unë kisha sugjeru që përmendi zëvendës kryeministja që tjetë funksional këtë trekëndshi institucione, shoqëri civile dhe lider politik. Kjo nuk po funksionon në atë kuptimin e mirë. Ne jemi në shërbim civil, jemi në shërbim të politikës, të institucionit, ne kryejmë punën tonë profesionale, po nëse funksionon mirë këtë trekëndshi që është i forcum, shumë më përpara mund të shtym proceset në zbatim më të mirë të këtyre politikave. Edhe ne në kuptimin profesional përkrojmë, më thonë, gjërat e tillë, sepse është në favor të punës tonë të përbashkët. Kështu që do kisha përfundu këtë, po them që ka pas komente dhe sugjerime shumë, edhe te komponenta e komiteteve komunale. Di që ne me projektet e ndryshme rajonale me duke bë punë të mirë, kemi një projekt Roma Aktit, që ka shtrirje në disa komuna, është pilotu më herët, tani ka një rund të dytë dhe ka pas target ngritjen e kapacitetit, fuqizimin, më thonë, pse jo, dhe më thonë, prapë në tarmën me projektet e tila, dhe më thonë, bashkëpunim e institucionet të mos përshpetojnë punën dhe bëjnë punë të efektshme. Po është shumë e rëndësishme, a i zëri juj më konë pikrisht këmbues dhe real, sepse kjo është një momentum i përbashkët, dhe prapë u bëjthirje që këtë trekënd që tjetë funksional, dhe në nivel qëndror, për dhe nivel lokal. Dhe ne të kemi përkras edhe bashkësin ndërkombëtare, edhe në kuptimin e financimit, tu e ditë që institucionet tona nuk qëndrojnë edhe në njërë të kënaqëm kuptimin financiar. Më thëmë, duhet jemi bashkë si ekip për të implementu planin e veprimit për 3 vjetë. Numai e kotarakava dokumenti o Egipcia uno komuniteti sar ano naklo strategia, numai inja ka njaka strategia 2022-2026, rodlengje ka i te cidingjon kotarakava dokumenti. Numai diklam vi kotar o reprezentja e civilo amali pasko, si to jek baro për problemi ka i te cidingjon akava komuniteti anorami aktivitet jengo ka e organizin jën këtaro civilo amalipe vasho implementi pe akalit dokumentesko. Amari emisia gjivdipetu menca kërgajk intervista e rajosa Fridën Lala, ko vasito Egipqa uno deputeti anë Kosovako sombe shipe, kolesa va kërgjam vash o procesi se sode soske o Egipqa uno komuniteti via kava vër rodingja kajte cidingjol kotar akava dokumenti, taj so ov sar deputeti e Kosovako gendinel vash akava dokumenti. Te dika i gatisarni intervista kotar amaro kolego Rajo Senat Gushani ta i ranamen palem anu studio. Shëndetje nduroj deputet, ashtu si që dim, tani është veç në përpilim strategia e re për përfshirjen e komuniteteve 2022-2026. Si e vlerësoni ju këtë strategji? Zakonisht, kur ta bëjmë një vlerësim, një, le të themi, dokument zyrtar, i cili është duke armi, po që ka pasë, të më dhonë, një
dokument i cili ka prej gjithmonë bëhet krahasimi me dokumentin e kaluar se sa ka gjetë implementim dhe sa ka qenë i suksesshëm që ti mbrit targetet dhe objektivat cilat i ka pas. Kështu që nëse i marrim strategjitë e kaluara për integrimin që kanë ose që kanë sinu integrimin e komuniteteve rom, mashkali dhe egjiptian dhe përmirësimin e mirëqenies së këtyre tre komuniteteve të cilat akoma llogaritën si grupe nevojë, po besoj që është një konsensus i gjan mes tre komuniteteve që është bërë shumë pak në implementimin e kësaj strategjie dhe ka pas vullnet të vogël politik që këto dokumente shkojnë para dhe si rrëdhoi komuniteti ka fitu shumë pak nga këto strategji. Kështu që duke u nismë nga ky fakt, besoj që jemi skeptik që ndonjë strategji e re si dokument ekstra ka nevojë që të dalë nga një institucion i shtetit për shkak se ne kemi ligjet në fuqi, kemi edhe aktin më të lartë juridik, Kushtetutën e Republikës, e cila garanton barabartësi për gjithë qytetarët e saj që jetojnë në Kosovë. Ashtu siç po flitet tani veç po besohet që edhe është ndarë një buxhet i veçantë ekstra vetëm për implementimin e strategjisë dhe në këtë strategji tani për momentin janë të përfshirë vetëm komunitetet rom dhe ashkali. Sa mendoni se kjo do të ndikojë tek komuniteti egjiptian? Edhe në strategjin paraprake, komuniteti egjiptian ka pas një konsensus në mes subjekteve politike egjiptiane, mirë po edhe me gjërë me shoqërinë civile nga komuniteti egjiptian, cilët kanë qenë një zëri që komuniteti egjiptian nuk do të jetë pjesë e strategjisë, njëhet po vazhdon edhe tash, komuniteti egjiptian do të jetë jashtë strategjisë së re, e cila po është në përfundim e sipër le të themi për komunitetet rom dhe ashkali, po besoj që prap kthehemi te diskutimi te ajo se sa ka përfituar komuniteti egjiptian, deri më tani nuk kemi pa ndonjë input të madh nga strategjit cilat janë kriju, cilat më shumë kanë qenë kërkes nga bashkimi Europian dhe institucionet e nivelit Europian për këto tri komunitete, kështu që po besojmë ne prej fillimit, po besoj që kemi ngrit zonën që ligjet në fuqi, cilat e synojnë të përmisohet jeta e komunitetet egjiptian të implementohen dhe të gjenë zbatim dhe ne jemi aty që të shtim përpara zbatimin e legjislacionit në fuqi dhe nuk besojmë që ka nevojë të kemi një dokument shtesë i cili rregullon jetën e këtij komuniteti. Va pak fale dikam në alam vianok, anë agur pandari e ke misja ku gjithë dipe të menca, e pak javi pea ka i prekala ka ja emisja, bichal gjam të mënge informi pe vash o procesi e harti pasko e neve strategiako vash o integripe, vaj sa staripe e romaneta jashkallunja egipqe e komunitetjengo anë Kosovako amalipe 2022-2026, kote diklam ini kotar o gatisarën interviste kotar o tereni, kaj o Kosovako raipe si o la jek interesi kaj a kaja nevi strategia te implementingjol majla që vashu se bepi kaj u lavgje jek fondi 18 milionja euro vashu implementi pe akale strategiako. Numaj ini amen sa remisia pak java kaj o lokalu ne aksionalu le plana kula ka aprovingjon taj ka dizajningjon vash o implementi pe akale dokumentesko ka ven mai la që taj o lengo implementive ka vol mai loko taj mai organizimo kotar o lokalu në nivelja taj centralu në niveli. Nu mai pak fale dikavne, ano agor po anave misjako gjithi pe të menca, mangav ka i te bakta keraf të men vash o festa e fitër bajramesko, dhe dhe vlaka i të voltu men bax, sa stipe, taj të voltu men akceptime o pustipe ka i kergjen anë masik Ramazanu, ta i dhe devla ka i tumari badetja ka i kergjën anë okava masek, ka ven akceptime kotar o dëll gji pe amari avën o termino, oven i saste, ta i oven amenca i një anë javërën e emisje gjivdi pe tumenca.